Shikoni mirë. A din kush o TikToku për mu? Sikur jo që qoni dhe shkoni në punë. Kofë që nuk shkon në punë, do me thonë, nuk poston video për sene, e hu punën. Edhe njerëzit me bo mos me hu baba, kujtojnë, zhduket baba. Jo, pasha Zoti kur njetë. Jo, pasha Allah, se pa nxejnë dilli edhe për mua, që kole më s'kini. E për ata postoj video, postoj dhe sene, për shkak se njerëzit dojnë mi këshyrë, njerëzit nuk i intereson ti, apo kësi s'po kuptoni? TikTok është punë o vlla, njerëzit përfitojmë i piktish. Na pishti TikTok rënojmë, pishti një video që të bëdllakina që i bojmë rënojmë. Që kena me botash? E jo pasha Zoti. Po të dërzura si ma vdyli për së të toka me gjinja. O Zot. Që po më hidhet me uq e me vajtu këtë ven. Që pe lasët pasha Allah. Po. Kjo është e vërteta. E me gjithë sa qua.